Dy shefa policie dhe tre efektiv të rolit bazë janë pezulluar nga detyra në policinë e Skraparit për shkak të parcelave me kanabis. Implikimi efektive të policisë në mënyrë direkte apo indirekte në kultivimin e kanabisit është kthyer në një problem shqetësues për policinë e shtetit dhe është pranuar edhe nga vetë ministri i Brendshëm Sander Leshaj. Ka patur të implikuar në nivele të ndryshme, nga niveli i moskurës dhe tyres apo shpërdorimit saj ose dhe mëtej. Pas deklaratës e ministrit, Drejtoria Vendore e Policisë Berat ka marrë masat e para për punojësit e policisë, të cilët nuk kanë përmbushur detyrat funksionale në kuadër të planit për parandalimin e kultivimit të kanabisit. 5 punonjës të policisë e komisariatit të Skraparit janë pezulluar nga detyra, pasi nuk parandaluan kultivimin e bimve narkotike. Burimet bëjnë me dije se janë pezulluar nga detyra shefi i komisariatit të Skraparit, shefi i stacionit policor të Poliçanit, një inspektor zone dhe dy efektiv të tjerë. Pezullimi i tyre është bërë pak ditë më parë për shkak të disa bimëve të gjetura në sasi të vogla në zonat të ndryshme të thella malore. Krahas pezullimit ka nisur edhe hetimi disiplinor. Efektivët e pezulluar janë zëvendësuar nga kolegë të tjerë, ndaj në ditët në vijim pritet që të marrin detyrën. Në fillim të vitit janë marrë masa disiplinore për 15 efektiv të tjerë, pasi me mosveprimin e tyre kanë favorizuar kultivimin e lëndës narkotike. Për mos përmbushje të detyrave funksionale, gjatë verës u pezulluan edhe u ndëshkuan me masa disiplinore dhe 26 efektiv të tjerë në Shkodër dhe në Vlorë. Gjatë vitit ka patur një numër të lartë të policëve të arrestuar e proceduar, të cilët dyshohet se kanë bashkëpunuar me krimin.